Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Mbledhja rreth 4 ore e kryeministrit Edi Rama me kryebashkiakët e Majit është shoqëruar me debate për reformën e re administrativo-territoriale. Kundër bashkimit të njësive të tyre kanë dalë veçanërisht kryetarët e Poliçanit, Dimalit, Selenicës dhe Divjakës. Debatet e tonet të ashpra janë shënuar gjatë takimit të kryeministrit Edi Rama me kryetarët e bashkive të Majta, ku në fokus ka qenë reforma e re administrativo-territoriale. Mbledhja që zgjati rreth 4 orë është përqendruar te propozimet për ndryshimin e hartës të bashkive dhe bashkimin e disa njësive vendore. Përplasjet më të forta raportohen se kanë qenë mes kryeministrit Edi Rama dhe kryetarëve të Poliçanit, Dimalit, Selenicës dhe Divjakës, bashki që parashikohet të shkrihet në kuadër të hartës së re. Kryebashkiakët kanë kundërshtuar bashkime duke argumentuar se specifikat e territoreve, nevojat e komuniteteve dhe ruajtja e strukturave vendore janë të rëndësishme për ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve. Nga ana tjetër, në takim janë paraqitur edhe argumente në favor të bashkive me fokus te rritja e eficiencës së administrimit, përdorimi më racional i burimeve dhe përmirësimi i shërbimeve publike. Në mbledhje kanë marrë pjesë drejtues vendor nga Durrësi, Shkodra, Kuksi, Elbasani, Korça, Berati, Vlora, Gjirokastra dhe bashki të tjera të prekura nga propozimet për ndryshimin e hartës territoriale. Procesi pritet të vijojë me konsultime me bashkitë, komunitetet dhe aktorët e tjerë përpara përcaktimit përfundimtar të hartës së re administrativo-territoriale. Deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi ka reaguar pas takimit të kryeministrit Edi Rama me kryetarët e bashkive në Kuç të Vlorës, ku diskutua për hartën e re territoriale. Boçi akuzon Ramën se ka shfaqur nervozizëm ndaj kryetarëve që kundërshtojnë ndryshimet dhe se e ka mbyllur takimin me paralemërimin "Kush del kundër ndarjes me qëndrime dhe vendime e ka personale me mua". Sipas Boçit, konsultimi për reformën territoriale ka qenë vetëm formal dhe vendimet janë marrë më herët nga qeveria. Deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi ka reaguar përmes një postimi në Facebook pas takimit të kryeministrit Edi Rama me kryetarët e bashkive dhe përfaqësues të pushtetit vendor në Kuç të Vlorës, ku në fokus ishte reforma e re territoriale. Boçi e ka interpretuar takimin si një përplasje mes qeverisë dhe kryetarëve të bashkive që kundërshtojnë ndryshimet e propozuara në hartën territoriale. Sipas tij, Rama ka shfaqur nervozizëm gjatë mbledhjes dhe e ka mbyllur atë me një mesazh të drejtpërdrejtë për kundërshtarët. Kush del kundër ndarjes me qëndrime dhe vendime e ka personale me mua, shkruan Boçi duke cilësuar këtë fjali si për mbledhjen më të qartë të mënyrës se sipas tij kryeministri e koncepton pushtetin. Në reagimin e tij, Boçi pretendon se takimi në Kuç ishte paraqitur si një proces konsultimi për hartën e re territoriale, por se konsultimi sipas tij përfundoi sapo disa kryetar bashkish shprehën kundërshtimet e tyre. Konsultim do të thotë t'i bindesh atij, jo të dëgjosh prej tij, shkruan Boçi, duke akuzuar qeverinë se nuk ka qenë e gatshme të dëgjojë qëndrimet e përfaqësuesve vendor. Deputeti demokrat pretendon gjithashtu se kryetarët që kundërshtuan ndryshimet janë konsideruar rebel dhe se disa prej tyre janë nxjerrë nga mbledhja. Sipas tij, kjo tregon se vendimi për ndryshime territoriale është marrë më herët dhe se procesi i konsultimit ka qenë vetëm formal. Kryetarët nuk u thirrën për të dhënë mendim, por për t'u njoftuar dhe bindur. Është një tjetër nga akuzat e forta të Boçit. Në vijim të reagimit, ai kundërshton edhe mënyrën se sipas tij Rama e ka personalizuar debatin për ndarjen territoriale. Boçi thekson se bashkitë nuk janë struktura të Partisë Socialiste dhe se kryetarët dhe këshillat bashkiak kanë mandat nga qytetarët. Territori i Shqipërisë nuk është pronë personale e Edi Ramës, shkruan ai duke përmendur konkretisht Dimalin, Poliçanin, Selenicën dhe Divjakën si bashki që sipas tij nuk mund të ndryshohen apo të hiqen nga harta sipas vullnetit të kryeministrit. Boçi mbyll reagimin duke lidhur kundërshtimin ndaj reformës territoriale me një përplasje më të gjerë politike, duke deklaruar se personalizimi i pushtetit sipas tij sjell si përgjigje revoltën. Kryeministri Edi Rama ka reaguar ndaj deklaratës së presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky se Ukraina nuk do ta njohë Kosovën. Rama thotë se Shqipëria duhet të vijojë mbështetjen për Ukrainën, duke theksuar se qëndrimi i saj për Kosovën nuk ndryshon parimin e mbështetjes ndaj një populli që lufton për lirinë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas deklaratës së presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky se Ukraina nuk do ta njohë Kosovën. Në një postim, Rama argumenton se mbështetja ndaj Ukrainës nuk mund të kushtëzohet nga qëndrimet e saj politike dhe se liria nuk funksionon mbi parimin e shkëmbimit të favoreve. Liria nuk funksionon me kthim shpërblimi, të qëndrosh kundër një lufte agresioni dhe për një paqe të drejtë nuk është një faturë që e gris kur viktima një agresioni barbar të zhgënjen. Rama pranon se qëndrimi i Ukrainës për Kosovën është i gabuar, por thekson se kjo nuk duhet të ndryshojë mbështetjen e Shqipërisë për popullin ukrainas.
Ukraina mund të jetë dhe po është gabim për Kosovën, por e drejta e saj për të qenë e lirë mbetet e padiskutueshme. Kryeministri thotë se Shqipëria mund të mbajë njëkohësisht të dyja qëndrimet, mbështetjen për të drejtën e Kosovës dhe mbështetjen për Ukrainën në luftën kundër agresionit rus. Sipas Ramës, qëndrimi në mbështetje të lirisë së Ukrainës është njëkohësisht mbështetje për Evropën dhe për parimet mbi të cilat ajo qëndron. Në reagimin e tij, kryeministri u është përgjigjur edhe kritikëve që kanë kërkuar ndryshimin e qëndrimit të Shqipërisë ndaj Ukrainës pas deklaratës së Zelenskit. Rama e përmbyll mesazhin e tij duke ritheksuar mbështetjen për Ukrainën dhe të drejtën e saj për të qenë e lirë. Në Tiranë zhvillohet sot protesta e 75 antiqeveritare pas javësh tubimesh të përditshme. Protestuesit sërish sot kanë marshuar në kryeqytet duke përsëritur thirrjet kundër qeverisë dhe kryeministrit Edi Rama pavarësisht temperaturave të larta. Tirana zhvilloi sot protestën e 75 antiqeveritare në vijim të tubimeve të përditshme që kanë zgjatur prej javësh. Qytetarët u mblodhën sërish në kryeqytet ndërsa protesta u shoqërua me marshim dhe thirrje për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe ndryshime politike. Pavarësisht temperaturave të larta të këtyre ditëve, protestuesit deklarojnë se do të vijojnë qëndrimin e tyre dhe mobilizimin qytetar. Me protestën e sotme, lëvizja shënon ditën e 75 të tubimeve, duke rikthyer këtë qëndresë në një nga protestat më të gjata të zhvilluara në vend vitet e fundit. Deputeti i Partisë së Lirisë Tedi Blushi ka denoncuar nga priska e madhe situatën e krijuar nga zjarri, duke akuzuar qeverinë për neglizhencë dhe mungesë të mjeteve për zjarfiksit. Blushi kërkoi angazhim të mjehershëm të institucioneve, ndërsa akuzoi kryeministrin Edi Rama se shpenzon miliona euro për koncerte, por nuk investon në shërbimin zjarfikës. Zjarri në priskë të madhe ka shkaktuar dëme në sipërfaqe të konsiderueshme toke, ulishte dhe pasuri private, ndërsa flakët kanë rrezikuar edhe zonat e banuara. Nga terreni, deputeti Tedi Blushi e cilësoi situatën si shumë të rëndë dhe akuzoi qeverinë për neglizhencë ndaj banorëve dhe shërbimeve zjarfikse. Blushi tha se zjarfiksit po përballen me flakët prej orësh në kushte të vështira dhe sipas tij me mjete e pajisje të amortizuara. Ai bëri thirrje kryeministrit Edi Rama, ministrave dhe institucioneve përgjegjëse të angazhohen në terren për përballimin e situatës. Është për të ardhur keq që gjatë gjithë rrugës për të ardhur deri këtu në priskë të madhe nuk sheh përveç herojve të shërbimit zjarfikës që në kushte shumë të rënda, pa mjetet e duhura, por me pajisje të vjetëruara, po bëjnë një punë heroike. Blushi e lidhi situatën me atë që e cilësoi si dështim të reformës territoriale dhe të menaxhimit të shërbimeve lokale, duke pretenduar se Bashkia e Tiranës nuk ka kapacitetet të nevojshme për përballimin e zjarreve. Në vijim ai akuzoi kryeministrin Edi Rama për keq prioritizim të fondeve publike dhe pretendoi se qeveria ka shpenzuar 4.3 milion euro për një koncert, ndërsa nuk ka investuar mjaftueshëm në infrastrukturën e zjarfiksve. Ndërkohë, operacionet për shuarjen e zjarrit në priskë të madhe vijojnë, ndërsa prioritet mbetet mbrojtja e banesave dhe parandalimi i përhapjes së mëtejshme të flakëve. Vatra të shumta zjarri vijojnë të jenë aktive në disa qarqe të vendit, ndërsa situata më problematike paraqitet në parkun kombëtar të Lurës, ku flakët kanë përfshirë sipërfaqe të mëdha pyjore. Forca të shumta zjarfikse të ushtrisë dhe mjete ajrore janë angazhuar në terren për izolimin e vatrave dhe mbrojtjen e zonave të banuara. Vatra e zjarrit në parkun kombëtar të Lurës vijon të mbetet aktive pavarësisht ndërhyrjes prej 2 ditësh të forcave të shumta në terren. Rreth 200 efektiv të bashkisë, emergjencave civile dhe shërbimeve zjarfikse, 40 ushtar të batalionit të mbështetjes, si dhe 2 avion dhe 2 helikopter janë angazhuar për shuarjen e flakëve. Terreni i vështirë dhe era kanë favorizuar përhapjen e zjarrit në sipërfaqe të mëdha me pisha dhe bredha. Vatra e nisur në Bori e Lurës përhapur në drejtim të Gjegjishtimit dhe Fush Lurës, duke avancuar drejt pllajave të Lan Lurës. Në Mallakastër situata paraqitet më e nxehtë në Drenje dhe Gjinoqar. Në Drenje zjarri është shuar dhe zona po monitorohet për të parandaluar reaktivizimin, ndërsa në Gjinoqar ka mbetur një vatër në një grop e cila raportohet në drejtim të shuarjes. Ndërkohë në ekonominë pyjore Lofkën Graçie vijon operacione për izolimin e perimetrit të zjarrit me pjesëmarrjen e forcave të armatosura, policisë bashkiake, punonjësve të shërbimeve publike dhe strukturave zjarfikse. Vatra aktive raportohen edhe në qarkun e Shkodrës. Situata më problematike është në vaun e Dejës në aksin drejt Komanit, ku ndërhyrja e rreth 30 zjarfiksve dhe forcave të tjera ka bërë të mundur izolimin e zjarrit dhe mbrojtjen e banesave dhe linjës së transmetimit. Megjithatë, një vatër vijon të jetë aktive. Ndërhyrje është kryer edhe në fshatin Ktosh të Grizhës në Malsinë e Madhe, ku banorët u janë bashkuar forcave në terren për të larguar rrezikun nga banesat. Vatra janë raportuar gjithashtu edhe në Koplik, Bajs dhe në territorin e bashkisë Shkodër.
Në mirdit operacioni vijon në zonën Perlat Epër Troj, ku zjarri është përhapur në pyje me dushk, kullota dhe ferra në një sipërfaqe prej rreth 30 hektarësh. Në terren janë angazhuar mjetet të forcave të armatosura dhe të bashkive Burrele Mirdit. Ndërkohë një tjetër zjarr vijon në masivin pyjor të Lugaxhiut në njësinë administrative Labinot Malta Elbasanit. Flakët të konstatuara rreth orës 13 po përparojnë drejt zonës së banuar, ndërsa zjarrfiksit, emergjenca civile dhe banorët po punojnë për izolimin e tyre. Deri tani nuk raportohet për persona të lënduar, ndërsa forcat në terren vijojnë operacionet për shuarjen e zjarreve, izolimin e vatrave dhe parandalimin e përhapjes së tyre drejt zonave të banuara. Një konflikt në familje ka përfunduar me plagosjen e një çifti në lagjen 14 të Durrësit, ku sipas informacionit paraprak të policisë, rreth orës 17 43 vjeçari me iniciale XL pas një konflikti me bashkëshorten e tij, dyshohet se e ka plagosur atë në pjesën e kokës me një mjet prerës thik. 38 vjeçaria me iniciale AL ka marrë dëmtime, ndërsa gjatë konfliktit është dëmtuar edhe bashkëshorti i saj. Të dy janë paraqitur në Spitalin Rajonal të Durrësit për të marrë ndihmë mjekësore dhe sipas policisë ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punon për zbardhjen e plotë të dinamikës së ngjarjes dhe dokumentimin ligjor të rastit. Një konflikt në një lokal në Divjak, fillimisht me sende të forta, rrezikoi të përshkallëzohej në vrasje, por ndërhyrja e policisë e parandaloi ngjarjen. Gjatë operacionit Crime Preventive u arrestuan 6 persona dhe u sekuestruan 2 pistoleta, njëra prej tyre me silenciator. Një konflikt ka nisur me sende të forta në një lokal në Divjak, ka rrezikuar të përshkallëzojë në një ngjarje të rëndë, por ndërhyrja në kohë e policisë ka parandaluar një vrasje të mundshme. Ngjarja u regjistrua pas një konflikti në lokalin në pronësi të shtetasit me iniciale ZK, 50 vjeç, ku mbetën të dëmtuar 22 vjeçari me iniciale OL dhe 51 vjeçari me iniciale SHG. Pas marrjes së mjekimit dhe përfundimit të deklarimeve, 2 persona u larguan nga komisariati, por disa orë më vonë policia mori informacion se 22 vjeçari ishte rikthyer në lokal i armatosur me një pistolet me silenciator. Dyshohet se kishte qëllim për të vrarë shtetasin me iniciale SHG. Ndërhyrja e menjëhershme e shërbimeve të policisë bëri të mundur neutralizimin e situatës dhe arrestimin e 6 personave. Në automjetin me të cilin 22 vjeçari ishte rikthyer në lokal, policia gjeti një pistolet me silenciator dhe fishek në folek gati për qitje. Një pistolet tjetër u sekuestrua gjatë kontrollit të automjetit të njërit prej të arrestuarve. Në pranga përfunduan 22 vjeçari me iniciale OL, 45 vjeçari me iniciale KS, 28 vjeçari me iniciale SD, 30 vjeçari me iniciale SA, pronari i lokalit me iniciale ZK dhe 51 vjeçari me iniciale SHG. Dy të fundit akuzohen për moskallëzim krimi, ndërsa të arrestuarit e tjerë dyshohen për role të ndryshme në konflikt dhe posedim apo fshehjen e armëve. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 2 pistoleta, njëra me silenciator, 4 automjete dhe 6 telefona celular. Hetimet vijojnë për të dokumentuar plotësisht konfliktin, përgjegjësitë e secilit prej të përfshirëve dhe aktivitetin e tyre të dyshuar kriminal. Të nderuar teleshikues, ne vjen juftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori i Kosovës për datën 14 gusht 2026 do të karakterizohet nga mot kryesisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Gjatë ditës priten vranësira të pakta deri mesatare në disa zona, por pa rreshje të rëndësishme. Gjatë ditës parashikohen temperatura të larta nga 30 deri në 35 gradë Celsius. Paraditja do të ketë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 35 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verior dhe veri lindor me shpejtësi rreth 2 deri në 5 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:40 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:38 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 16 deri në 34 gradë Celsius. Podujev 15 deri në 32 gradë. Skënderaj 16 deri në 34 gradë Celsius. Pej 15 deri në 32 gradë. Prishtinë 13 deri në 29 gradë Celsius. Gjakov 17 deri në 35 gradë. Malishev
17 deri në 34 gradë Celsius. Gjilan, 15 deri në 32 gradë. Ferizaj, 15 deri në 32 gradë Celsius. Kaçanik, 14 deri në 31 gradë. Suharek, 17 deri në 34 gradë Celsius. Prizren, 17 deri në 35 gradë. Territori shqiptar për datën 14 gusht 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike kryesisht të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në relievet malore gjatë orëve të pasdites priten vranësira të pakta kalimtare, por pa rreshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me mot të nxehtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 37 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:48 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:41 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 21 deri në 37 gradë Celsius. 18 deri në 32 gradë. Peshkopi, 17 deri në 31 gradë Celsius. Tiranë, 20 deri në 36 gradë. Durrës, 23 deri në 33 gradë Celsius. Kavaj, 22 deri në 33 gradë. Elbasan, 21 deri në 35 gradë Celsius. Berat, 21 deri në 37 gradë. Korç, 16 deri në 29 gradë. Vlorë, 24 deri në 33 gradë Celsius. Gjirokastër, 19 deri në 31 gradë. Sarand, 24 deri në 33 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.